Biznesi është organizuar si një kompani gjermane. Gjithçka është në rregull. Komunikojmë me pak fjalë. Makinat e zyrës janë gjermane, natyrisht. Dhe kjo është shefja. A doni të funksiononi si një kompani vërtet gjermane? Ne ju mundësojmë efektivitetin me shërbimet e Telekom One Business. Celular, telefoni dhe internet në fibër optike, të gjitha në një faturë, si edhe këshilltar personal biznesi. Telekom, çështë që na lidhin.